Përshëndetje, përshëndetje të dashur shikues të DTV-s, mirë se po takuemi në kuadër të programit të pasdites Dita me ne. Është takimi i përditshëm duke filluar nga ora 16 live këtu në DTV dhe shpresoj që e keni nis ditën mbarë dhe tashmë i keni kryp obligimet e ditës që keni pas dhe jeni rahatu dhe jeni në shoqërimin ton për rreth 1 orë e gjysmë. Pa humbur kohë do të shkojmë me kalendarin historik, rubrikë që na shoqëron çdo ditë, si çfarë ka ndodhur me 30 shtator ndër vite, ju ftoj të ndjekim tani më një herë, por edhe do të mësoni se cilët student kanë protestuar për luftën e Vietnamit. Këto dhe shumë të tjera ju ftoj të ndjekim më një herë. Shpresoj që po kalonin çaste të bukura bashkë me neve të dashur shikues. Ne kemi filluar nga ora 16 emisionin e pasdites, ku do t'ju sjellim të ftuar në studio lidhje direkte nga terreni, por edhe materiale që kemi përgatitur vetëm për ju. Tash pa humbur kohë është rradha e një materiali tjetër i cili ka të bëjë me banjën e dobërçanit, shërimin e shumë sëmundjeve këto dhe shumë të tjera, sidomos tash në periudhën e dimit ku kemi nevojë gjithë, ju sjelli kolegja jonë Qëndrisa. Në një vend beturinash që kundër monte, tani sa vite ndodhet një ambient shumë i frekuentuar e tejet shërues. Bëhet fjalë për ujin që buron nga toka e që njihet ndryshe edhe si banja e dobërçanit. Në banjën e dobërçanit shërohen disa sëmundje, e në shumë të tjera zbut apo pakson dhimbjet në masë të madhe. Uji hipotonik me përmbajtje të lartë të sulfurit e bën këtë qendër të njohur jo vetëm në rajon, por edhe më gjërë. Studimet shkencore tregojnë për veprim të lartë antiinflamator të këtyre ujrave sulfuror në sëmundje të ndryshme, si sëmundjet e lëkurës, sëmundjet e sistemit nervor, ato ortopedike dhe gjendjet post-traumatike, si dhe sëmundjet e sistemit respirator. Për pos këtyre sëmundjeve, efekt të mirë kjo banjë ka dhënë edhe në infeksionet ndryshme, si ato të syrit, tension të lartë gjakut, diabet e shumë sëmundje tjera. Trajnimi në këtë banjë ka efekt parandalues, si dhe efekt shërues që ndihmon në ruajtjen e një trupi të shëndosh. Duke qenë se jemi në një gjendje pandemike, numri i vizitorëve gjatë kësaj kohe ka qenë i reduktuar, duke bërë që edhe ambienti jashtëm të mos jetë funksional si shkak i masave të ndërmarra nga Ministria e Shëndetësisë. Të lumtur e shumë të kënaqur me këtë banjë ishin edhe disa nga vizitorët e saj besnik, e të cilët nuk hezituan të flasin para kamerës sonë e të rëfejnë përvojat e tyre gjatë vizitës në këtë banjë. Në ndihmon për e u, në ndihmon për sy, si të mos është li për çdo sezon këto, me gjithatë bazeni natyral këto është i hapur. Neve na pëlqen pak ma tepe, sepse imi mësu atë, këtu për dhe thonë për tjetën i për herë të parë, nuk e ditë që është, po me gjitha të është mirë i regullu. Relaksomi ma tepe, sepse në ndihman, sigurisht që ka efektin, shumë brehumë si do mas për sy ma tepe, që që shtojnë ta dhe për një kurë dhe për gjithë shka, është shumë ujshëruës. Prej Lipjanit vinë dobërçan në peshin, ka qenë problemi të bashorti, ka qenë me operacion prej diskut, edhe të ortopedi nuk ka pas sukses fare, mrena 3 dite o vreci dhimë të kërsi i gjurit, ka pas sukses. Ashtë me gjendje shumë jashtëzakonisht mirë i falenderoj stafin e kësaj banjes, është shumë e sukseshme, të jashtë zakonisht, unë këm pasko gëdhimbje, me dorë, me gjoj, është unë e mrena 3 dite, o vlerësu se është shumë e mirë, të burri o vrejtë mrena 48 orëve, ajo dhimbë të madhe si është largu.
që sot di javë këmë ardhën këtu. Me gjithë ladhjet, e ndim vetën shumë mirë, adhe dhimëtët që që në konflet pikonve, këtu po flenë ma mirë. U jam prej Luginës Preshevës, prej fshatit Bukarosës, kam qenë vjetë të një javë, shumë kanë dimu. Për e unë, ma i s'pari kam pasën këtë shpatlët e krave edhe gujtë, për ma i mizë me mërë zotit, që dhe thonë a petë në ndemon, që ki ujë që të përbëran që të pashë që ki pukës që këtu, me pas avaj ka shu i këfjallët shumë ka akëbërime. E 100% mësi ka bërime ka dhe ilaqë. E kush ka mundësi më ardhë është mirë. Edhe përvan, edhe i ka dhonë të mani për të top qëllë të minja. Përveç përdorimit kurativ në formë të banjove të përgjithshme, ky ujë përdoret edhe për pirje, e që përveç vizitorve vendor të cilët e vizitojnë enkas për të mbushur ujë, ka edhe vizitor të huaj. Ky ujë i cili buron në këtë vend është tejet shërues, e që përdoret për mjekimin e sëmundjeve të ndryshme, të aparatit tretës, urogenital dhe endokrin. E pra të dashur shikues, se patën dhe materialin që kemi përgatitur vetëm për ju, tani është rola për një material tjetër i cili ka të bëjë për një shtëpi shumë të veçantë, e cila është i përket shekullit të 19, e që realisht ndodhet edhe në Kosovë. Në cilën komunë ndodhet, këto dhe shumë të tjera, ju ftoj të ndjekim me njëherë materialin në vazhdim. Trashëgimia kulturore është një prej vlerave më të pasura që ka vendi ynë, e që duhet ruajtur e kultivuar gjithmonë. Në qytetin e Gjilanit është një shtëpi, e cila i takon shekullit të 19, e që bën pjesë në shtëpit më të vjetra në qytet, e që tani më është pronë e Zekria Abdullahut. Një shtëpi e veçantë, e që nga kujdesi që është treguar e vazhdon të tregohet nga familjarët, bën që të ruaj ende funksionin e saj të banimit, qysh nga ndërtimi saj shumë vjeçar. Mënyra e ndërtimit të kësaj shtëpie, duke filluar nga hyrja e deri te kati i dytë i saj, të bënin të kuptosh veçantinë që ajo bart në vete. Muret e punuara nga dora e njeriut, të njohura ndryshe edhe si kushishe tavan, divan hanja, yklykat e shumë çka tjetër ishin ndër pjesët më të veçanta të kësaj shtëpie, për të cilat na foli edhe Gjylshen Dako Berisha, përgjegjëse e muzeut në qytetin e Gjilanit. Ajo po ashtu na tregoi se kjo shtëpi i përmbush të gjitha kushtet për të qenë një muze etnologjik. Po, kjo shtëpi momentalisht që është si pronë e Zekiria Abdullahut, ka qenë në pronësi të disa. Nuk janë ndryshëm pronar 2-3, por knatësia ime është se unë një mbesën e ndërtuesi, do me thënë zëtëriut i cili e ka ndërtuar këta, jo jeton në ohër, dhe sigurisht që edhe ka kujtimet e mira, është më rëndësi se kjo shtëpi ka karakteristika të veçanta të ndërtimit të asaj periude, të shekullit të 18 dhe 19, është një arkitektur e veçantë dhe shtëpia është në mbrojtje të përkohshme të institucioneve të Ministrisë së Kulturës e Institutit për mbrojtjen e monumenteve. Prandaj në këtë shtëpi edhe është investuar në rregullimin dhe mirëmbajtjen e tavanit, të kulmit, me që ai kulm ka rrjedhur dhe kështu që investimi ka qenë kuptohet ndoshta donacioni me donacionet të cilat i ka gjetur Ministria e Kulturës. E veçanta e kësaj shtëpie, që është dy katëshe, për mendimin tim që më bën mjaft për shtypje, është tavani i gravuar, me drutë gravuar. Tavan karakteristik që pak shtëpi e kanë, ose pak shtëpi e kanë ruajtur, edhe kjo është. Ndryshime që i kanë bën në brendi, shumë familje në shtëpit e tjera të vjetra, këtu nuk janë ashtruajtur dhe është merit edhe kësaj familje
mikroqirtës e cilës jemi sot ne, që është rojtër në gjendin e sotme që e kemi. Karakteristik tjetër është edhe nxemja, që ka qenë si nxemje qendrore në atë kohë, dhe ngrohja për mes avullit. Dhe hamami që është përdor, që ka pasur një loj nxemësi apo bojleri, si them, me dru. Kjo shtëpi, them, do të ishte mirë sikur të ishte një muze etnologjik, sepse i ka të gjitha të veçanti të cilat e bëjnë muzeun, por disa herë unë kam ardhur dhe kam sjellur vizitor të ndryshëm. Një prej tyre ka qenë edhe Robert Delsi, i cili është mahnitur me bukurinë dhe me tavanet që i ka pasur kjo shtëpi, sidomos me arkitekturën e kësaj shtëpie. Uroj që kështu si kujdeset kjo familje të vazhdoj edhe më tutje dhe institucionet tona të bëjnë më tepër për ruajtjen e trashëgimisë. Pa dyshim se për ta ruajtur e për të kujdesur për këtë shtëpi nuk është fare e lehtë. Nusja e kësaj shtëpie, Fatmira Abdullahu, i cila kishte 34 vite që kishte kaluar në këtë familje, tregoi se edhe pse kjo shtëpi bën pjesë në monumentet e trashëgimisë kulturore të Kosovës, nuk i është dhënë asnjëherë rëndësia e duhur nga institucionet shtetërore. Unë jam nusja e kësaj shtëpie, kam marrë që 34 vite. Shtëpia është 1884. Kjo shtëpi është karakteristike, ka shishe tavan, ka muret zbukurume. Është shumë shtëpia, është shumë e mirë, po pak është vështërsi edhe me mbajtë. Kush e mirë mbajnë më shumë? Kush kujdeset për këtë? Na kujdesemi. Apo ka vizitor që vizitojnë? Po, ka vizitor ka shumë ju pëlqen, tash nuk e di. A keni ndonjë mbështetje nga komuna e Gjilanit? Jo, asnjësi, kurrë. Krejt tërmeti u kanë krejt e qame, asnjë na me mundësitë tona e kemi rregulluar. Për atë jo kanë e para në listë, ama kurrë s'na kanë ndihmuar. Do me thonë nuk është bëndo një investim gara? Jo, vetëm një herë është kulmin një suedez. Ajo është qendra për trashëgimi kulturore. Që ka qendra për Ministria e Kulturës e ka bërë. Kulmin e ka bërë Ministria e Kulturës. Kulmin ja kanë bërë, thanë suedez. Donacioni ka qenë në suedez CVB-ja. Por e ka bërë QRTK-ja, do me thënë qendra për trashëgimi kulturore në kuadrë të Ministrisë Kulturës. Ashtu s'na kanë njoftu kur gjë, vetëm kanë ardhë punëtorët, kanë thënë që na kanë qu për me regulluar. Kulmin e kanë regullu, falënderit edhe ajo që e kanë regulluar, se u kanë të merë. Këtu krejt ka pikë, koridori gjithë ka u kanë që ka pikë shumë. Tash mirë është, nuk mirë është, kulmi është shumë mirë. Na jemi të knaqëm, unë jam e knaqëm se unë jam nuse që 34 vite, unë shumë e duhe këtë shpi. Shumë, a beson nuk muj e kom shpi në reja më ma shumë rri. Pa ardë, bilem 7-10 herë me hi me dalë nuk muj. Si jam su se unë e këtë kom ardë nuse. Në këtë shpi? Po, në këtë shpi, po. Kujtimet janë ato që jetojnë e na shoqërojnë për herë. Gjylsyme Mustafa e bija e kësaj shtëpie. Na foli për kohën që kishte kaluar në këtë shtëpi, edhe pse kishte qenë shumë erë në moshë, kur kanë hyrë për herë të parë në të. Këtë shtëpi, kur jëmë konë 90, e kemi ble, jë marë. Kjo shtëpi pak o konë ma ndrysh o bori, ka pas shemshire, ka pas do peme, do rush, se maj menë. Tani o konë shpi e mirë e regullu me kejt e punu me, ka pas këse hamam gjika që shithoni jo këto. Kam shumë kujtime në këtë shpi se jëm rrit këto, pre këtu hit jëm dal nuse, jëm martue.
Kjo shtëpi është njëra ndër monumentet e trashëgimisë kulturore në vendin tonë. E shtëpi si këto janë të ralla, e duhet ruajtur e kultivuar ndër vite. E qiftelis, historinë ndër shekuj. Veç dy tela. Dy tela. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që na vuni këtë hapje kaq të mirë. Mendoj se u shef faleminderit për ftesën. Një atmosferë shumë të bukur në pasdite. Faleminderit. Mirë se ke ardhur më së pari. Mirë se gjeta. A je rahat? Shumë mirë. Faleminderit që ke sjellë qiftelia, të kena më fol shumë. Se tash edhe rinis po intereson qiftelia. Po shumë. Kam të dhona, po i shoh, po i nin, po i dëgjoj, sepse jam vetë umorë me këtë punë ma shumë, se interesimi i të rinjve për qifteli, i gjitha moshave, pra, edhe i të rinjve, sidomos i të rinjve, edhe i gjinive dhe vajzave dhe vajzave dhe djemve, është shumë i madhë kohëve të fundit. E përmend e vajzat, ati kush mu kujtu? Po, Hava Bekteshi. Hava Bekteshi është një aktiviste shumë e fort, e cila bën lidhjen e diasporës me Kosovën. Mm-hmm. Për të gjitha aktivitetet, që janë rreth qytetit dhe rreth kulturës. Edhe që të ka përmend ty non-stop. Po, sepse... I dole i saj. Jam, sepse o mundohem dhe jo mundohem, do të mundohem i ndihmu të gjithve, pavarësisht kush ishte, tu i ndihmoj dhe është mirënjohje dhe sepse mirënjohëse, sepse që prej Kosovë këtu, Gjermani komunikoj me to dhe mësohemi përmes. I mësoj. Internetin në pështim. Është pështim, është shumë e vërtet dhe kjo teknika tash moderne për të rritë është pështim, sepse Një melodi të cilën unë e ku mësue para 30 viteve. Për një vjet, një iri sot mundet me mësue për një dit. Sepse ekzistojnë tash metoda në rrjetet sociale, është ajo metoda slow motion, për shumë që ju e dini qka është, jap bën një incizim, dhe tash aje shef, ku pe i vënon gishta, qysh për ndëgjohet, ku pe prej, ku krejt. Për para na vetëm me vesh e kemi ndëgjohet një melodi, edhe e kemi mësue për menjsh 5 dit, ku pe prej një artist për shumë. Ndërsa tash, ja bën videon, slow motion, ungjët, edhe e shiqen. Videon ka qitelin dorë,
dhe është njëjtë sikur sa më pas mua e pranë. E pra ta po them që trit kanë shumë interes. Ti vrin ato teknika që i profesionistë. I vrin të gjitha. E në Kosovë kemi Dorontina Recepin. Do ta përmendni pak të thash një vajzë e cila tash është unë i them si për shaka profesorish, sepse ka të krym akademinë e muzikës. Dhe ajo tash pavarësisht moshës, dhe pavarësisht asaj që ka marrë mësime edhe pimi, ajo për mua është profesorish, sepse shkolla është mbi gjitha. Praktika po, por edhe shkolla. Për gjitha senet, edhe për folklor, edhe për qytetëri, për shartie, për gjithçka, shkolla është mbi gjitha. Okej, okay, kështu hënëm me entuziazëm për një shikuesit New Egypt, i madhi Fatmir Makolli, i cili gjithmonë është në shoqërimin e shumë artistëve të mëdhej, që shumë herë kemi pa edhe në për festivale, edhe në për mbledhje të ndryshme, e sidomos edhe gjatë pandemisë kemi pasur top. E po, me thonë drejtën, kjo pandemi i ka edhe onë të veta pozitive edhe onë të veta negative. Negativ është sepse dim se shumë njerëz kanë humbur jetën në këtë rast shqiptarësin të ushpej ngushëllimit gjithë atyre që kanë humbur më të dashurit gjatë kësaj kohe dhe prej kësaj fatkeqësie që na ndodhi për këtë botën. Ndërsa në anën tjetër, onë pozitive, mendoj se shumë njerëz që kanë pas dëshirë të merren me diçka, po që s'kan pas kohë sepse kanë pas punë tjera. Janë teren, janë të daja, janë të miku, janë në Gjermani, janë Zvicër, janë ultime, kur panojnë. Kjo pandemi neve në mbylli pak dhe në detyroj që të mërmi me ato që kemë qef, të mërmi shumë seriosisht. Dhe unë gjatë tonë kuës pandemis nuk kesha qka me bo, sepse ju e dini që kemë mbylli një rast e dhe asë gësë shumë dollë, të gjitha qiftelia që i kesha, veç i kumë rënis një ditë edhe i kumë hiren. Me këto një vallë, me ato një vallë, me ato një vepër, me këto një akord tjetër, me këto një muzikë tjetër, me këto një këngëtar e përgjithshëm, me këto. Domthonë, ke pak e frytshëm me këtë. I kam 13 qytetëria për momentin. Për momentin, domethënë po mendon. Po, gjithsesi, se kudo që të hasin në ndonjë qytet të mirë, unë e marr. E marr sepse është që shtojmë pasion është. Edhe kur njeri nuk njihet me një sen të mirë, nuk njihet. Domthonë edhe pse i bën. Jem kërkues gjithë. Kërkues gjithë. Po, që shtoi ku bën 12. Po më tani. A kinai dhurat çifteli çta kanë bën? Kam pej 2-3 mjeshtrave të çifteliëve, kam pej Hinzi Zekës, kam pej Naim Canullit, kam pej Sami Hasanit, që janë tre mjeshtrit më të mirë në Kosovë për momentin që provojnë çiftelia, pej treve kam kanë çifteli dhurat. Edhe janë ndër më të mirë sepse ata normal që kanë zgjedhur më të mirë. I falenderoj me këtë rast. Jo vetëm për dhuratën që më kanë dhënë, po për aktivitetin e tyre që vazhdimisht prodhojnë çiftelia të nivelit shumë të lartë, bile tash i kanë moderu, tu i bo me rrymë elektrike, që do më thonë është moderu, pak çiftelia është avancu. Sepse pa prodhu ata edhe na s'kem ku me mirë, ose s'kem ku me s'kem furnizim. Këto dy çiftelia ku e dallime? Se na e shohim se dy çiftelia, po ti si mjeshtër dhe mami. Është vërtet. Unë, si mas mendimit tem, i kom do qitelijat në tri si mas madhësis fizike që janë. Të vogla, që mund tjetë kjo. E mesme, është kjo. Dhe do, dhe të mëdhajat. Qifteria. Dhe të mëdhajat, që është me modhe, po se ku marë. Që këto me rrugë. Qysh një anë iso mjeshtë? Që mërë që to, nështaj din një rrugë se ke ditit. Dy të ilën. A jo për e mojtë mirë qifteria? Mirë jetë mojtë, veç dy vetë shënjë. Për me një, ashtu? Ka vënë o gishtin diku në një fush, kuda. Hajde. Në një fush, për shemëll, që qëto është akordi që i thejmë na. Qëto muje. Shaj që atje, dhe ma shumë. Pak ma shumë dhe, që. Tash, levizë gjdo gish, shko në një fush. Që kjo gish tash në këtë fush. Ja, jo te për mëse për. Si kam punë të në. Pa mirë është hera po. Hera nuk ka keq. Nuk ka keq, për gëllim nuk ka keq. Si kam punë më buhavë. As dorëndin. Jo, jo, i ke punë. E që i përshëndesim shumë. Gjese se edhe unë i përshëndes, janë aktiviste, janë mu për shumë, unë i gëzohem për sukseset e tyne, sepse s'ka ma mirë se mësusi kërë mësën dikë nëzoncin, edhe nëzonci bëti mirë. Po. Se nuk të ka shku mundi pështë. Po kam edhe shumë nëzonc atjerë. Shumë në përket Evropin që tash për mërës rjetër sociale, në pa mundësi për të takuar, nuk prita heq, u qaj video, shkurta, në më thonë 10 sekunda, 20 sekunda. Që ato aje mësën dhe peja sajnë të një lindin tjerat, në më thonë se qytetëria që atë mire ka. Diaspora është e flakt për kongë folklorike. Diasporës në suni dalim hake shkur, për kur gjo. Sidomos, tash mësi jemi tash të puna e folklorit, ata janë ata që e ruajnë, e mbajnë dhe e zhvillojnë folklorin, mos të më shumë se në Kosovë. Sepse ndikojnë faktorët e mërginit. Ajo nostalgjia. Ajo nostalgjia ata.
punojnë, ullin në rokën qytelin, sepse kanë mollin, kanë nostalgjin për folklorin, për kohën e kaluame, për babën, babgjyshin që ndoshta i ka ra, për këngë të mira këtë herë, për odat, për dasmat e këtë herë. Ndoshta në Kosovë jemi këtu në vend këtu dhe thojmë jo, kur gjo si jam, thjeshta këtu për neve. Pra ta diaspora shumë aktive në këtë drejtim, në rrujtim, zhvillimin dhe kultivimin. Jo, veç, edhe këtu ku ka qifteli vëllezërat atmosfera. I ri, i vogël, i madh. Është vërtet. Mosha e shtym krejt e bojnë atmosferën e vet. Të gjithë se sidokuda, çdo zhanër i muzikës që ekziston, rap, rock, R&B, popullore, folk, ato të tjera, ato janë muzika të huaja në atë kuptimin. Mund me nejtë kësu, me decenje, me vite, për prap shkojnë se janë të huajat. E çdo sani huaj vjen shpjeton e rrin pak edhe shkon prap. Që kjo nuk shko kur. Kjo që 150-200 jetë, në thonë është tradicionale. Dhe kove të fundit, po thëmë, dhezët atmosfera me to, sepse nuk ka njeri që nuk e dine ojnë, nuk e do në qiftelit. Qa mujnë me bo vesh dy tela qiftelis? Mujnë me bo mrekullis, sepse kjo ka mundësit e pakofizume. Sidomos një qifteli që unë nuk e ku marrë tash, është qytelia i thëjmi na e temperuar, ose me shumë perde. Ajo gjdo tënë që e ka aje qyteli, e ka dhe gitara, e ka dhe harmonika, e ka dhe sintetizajzija, e ka krejtë. Prendaj, një ekzekutu si mirë në ato qytelia, pak ma të moderume, ato ma të përparume, kur gjo kesh nuk len, një aftonë më kone shkolluar, si kura Dorentina ta që e ka fakultetin e krymë, për muziken, e shkrun kongën edhe një kinez nëse e shkrun. Një kinez nëse e ashtu, sepse gjuha muzikore është njëjtë për këtë botën. Notat e njëjta. Një kinez nëse e ashtu, shemëll, Dorentines, një vale, qëfar do qoftë, aja e qetë partitorën për para, edhe fillan mira. Edhe s'len kur gjë keq, sepse i ka të gjitha notat që i ka gjitha instrument botënore. Prandaj po thëmë, me qiteli mund është me bo mërkulli. Po, jashtë shteteve balkanike, a ka në ishte që i përafruhet qiftelia amerikan, në ishte tjetër? Po, janë tash unë frikë një ditën dhe gjova që Irani, Iraku, asdi kush për dënë me bo qiftelin për vetin në UNESCO me registru. Unë e posh këtë artikull. Po, në morën lahutën. Po, në morën lahutën, në morën krejnë që nuk i dalë për para, sepse është një interes tyne, se gjithë gjohë e vjetër që është. Se krejtë bota e din që kjo shumë e vjetër. Dhe senet e vjetra këshyur bota mi përvecu për veti. Në që se na nuk dalë me mbrojt, ashtu që shë humbëm lahutën e humbëm edhe qiftelin. Sepse UNESCO-ja nuk në njef neve si shqiptarë dhe zdim kush është qiftelia. Po shqiptarë të të mikallëzu UNESCO-së kush është qiftelia. Mi quna dokumente, letra, incizime, gjerime, që 80 vjetë, 100 vjetë i kanë ra dhe thotë ka dalë se që kështë të para juve pas ka përdojë qiftelin. Si kuna lahutën që është doshtë, më të na mi quë dokumentat, e ansambleve të ndryshme, e lahutarëve të ndryshme që tash nashta i ka 100 vjetë që i ndihë. E kërë të qyrim këtë, bojmë shumë organizimet të ndryshme, sidomos këto kana folklorike, kemi shumë festivale që ndërku edhe udhtojmë jashtë vendeve shumë shpesh, për nuk është që promovohen shumë. Nuk promovohen shumë, sepse, po thëmë, tash është shkëput aktiviteti i aktivitetin e shkëput në pej institucioneve. Këtë që bëbon, bashkë bëbon në regjim private. Po. Në tërsa shtetit du të bëbon i lidhën për institucionin. Më mëndoj, kjo aktivitet për me popularizu këta, dhe me të regu këta në botë si tonën, duhet shteti me përmohu. Ashtë Ministeria Kulturës, si i qënë përfasus të vetë, im lev materialet, fotografi, darës, latin, gjizimet, pa 100 vjetë, 200 vjetë, e gjonë qiftelin e parë, qësa vjetë, qësa zdi, dhe i dërgonë si dokument në UNESCO. Ata e shqyrtojnë, analizojnë, dhe thujnë po, të apranojnë, edhe të nxesin, ose të mami më thonë, të aprovojnë që qiftelia është instrument tradicionali shqiptare. Ta shpo thuhet, edhe qenin e sharit po thujnë se po dojnë me nëj morë. Këmë dë gjuhet. Mandej veshjen e rrgove, së ndështë ato. Krejt këtu, senet e vjetër edhe njerë po thujnë, krejt gacme bre, na punoh, kit gacme. Gjdo shtetë mundohet me ti morë për veti. Sepse pasurohet trashëgimia kulturore tyne, e jonja varfërohet. Që e jonja është sakatuhe për një instrument, që është lahuta. është sakatuhe. Trinestra nëse në morën e të thamon, qka përna jetë njëve? Sharkia është turke, dhe qka përna jetë njëve? Harmonika sështë e jo një heqë, klarineti heqë se heqë edhe na... Si fylla. Mirofyllit, më në thëmë mirofyllit, që asajnë është ose jo një. Tash, më tregëm pak qiftelin tonët, por që shë kujtonë edhe a ki halo. Nuk e kam a qifteli, e di se e kum pa blenë në vitin 1972. Qfar gëzime? Po, e kum pa gjetë në një fletore, një ditë e shumë interesantë. E kumë shkru në fletore me 20.000 janar.
e bleva një. Nuk kum guxu me shkru asim, nuk kum guxu me shkru një shifteli. Pse? Se s'kum guxu për shpijës e... Ah, jo, jo. Shpijës? S'kum guxu për shpijës, se ata, ata me dhajshin paret mu më arë me u shkollu në Prishtinë. Në Prishtinë, okay. Se ju kom me qera, dhe më thonë, në zonë si shkollë të smesme. Tash mu më dhajshin paret, shkollë, shkruen, paguj e banesin, paguj librat, ato, okay, në autobusin, në qka, e unë me shkru me blje shifteli. Edhe parë me ndohet, për ndërës, fletorën harrova me morë, me 21 parë, 1971, e bleva një, e këmë qëru në emën të rapsodit të tani motën djerë të modhit Hashim Shala. Mërë mm-hmm. Mërë këmë qëru. Me 21 parin, 1971, e bleva një Hashim Shala. Për me kuptu që është edhe për qëtëmë. A i ka lezu në i kusha ato për i familje të nuk i ka lezu se e këmë qëru shumë im. Pas ke pështu. Shumë, shumë për vjeket që e këmë harru me morë dhe me fokusu, ka me është interesant të ishkem. Edhe që aty e këmë ditë kur e këmë bleje qiptelin e parë. Uh-huh. Mandej ka marë të ndryshuë, të ndalën matë mirë, matë mirë. Edhe dytën qiptelin. E ku e më shefe qiptelin të anë? E lajshan banesh këtu me qëra që ishan pështim. Se veç unë e isha, familje uh-huh. Kishan marec në kartonë linjës. Edhe? Veç në banesh. Të një filova në me ushtru vetë, në filova... Që që janë ise me ushtru vetë? Me thonë drejten vetëm duke në dëgjuar këngë nga Radio, Radio Kuksi, Radio Tirana, uh-huh. Mandej, nga Radio Prishtina, këtu në herit, Që kanë shkollë në vetë i këtë në arë? Kanë shkollë në institucionë, kanë Radio Prishtinë e ka pas ansomblin e vetë që o që i Qiftelia, që ka o dhejtë Shaqer Hoti, instrumentisti jo një daluar në i madhe Shaqer Hoti. Në aty juria ka... Ka aty juria ka prej. Ka prej. Dijun e kur i kumë ngjizue, melodit e para dikun ka qenë 75-6. Kur i kumë ngjizue ato melodit e para. Në rëmer aty, fillojsh e ti mira, të theke, hajtë bini që ka ki mira. Dhe s'laj ka i më shku 10 minut aty, aty me dalë jashtë kufive. Dhe ki, ki 2 minuta ki bjera. Ti din qka bërë, shkurtu, ndash parë, ndash mërë, pa 2 minuta ki. Sepse ka qenë qdo gjome cenzurë. Mërë mërë valët, e lemo kongët. Kongët, që qdo kongë është dalë. A të kujtojt, cili ka qenë ajo melodia po që ke ekzekutu edhe emocioni që je dalë para jurisat? Edhe qfar fjallë ke marë, mas fare? A ja u ke mush synin? Jo, është interesant njerë, isha në Radio Kosovë për me incizu, Radio Prishtina atyre, tash është Radio Kosovë. Edhe kisha unë qifteli shumë vogël. Mm-hmm. Në hullin e radios ishin edhe një ansambël nga Podujeva. Ata ishin 10 vjet. Ishin pas një tri sharkia të mëdha, më zvetesh. Edhe tash po më pyet. Si rrap bash. Po më pyet mua njëri, tha, ku bësh kan? Çka e dal? Thash, po që me ja qifteli ishit. Tha, me qiftelia. Thash, po me çto vallaj. Tash ata janë nisën beson zot atë, si është ai Newton si Fatmir. Ëh. Uh-huh. Janë nisën komunë ai gara të lëvë, po 20 çisa qytelia ha ti përbin ti përbin sharkia jeme. Llapjan. Po po, ti përbin sharkia jeme, domethënë në atë kuptimin pak si çesharak, pak si humor, çapo ti unë, ndoshta edhe qëllimisht nuk di. Mirë po kur shkova unë i pari. Edhe janë nisa pe bija ta meten. A shumë se pas zot. Ne vogël. Ne vogël, ne vogël. Zonën e madh. Domthon ai ka qenë përshtypja ime e parë. Para një audiencia, për më mirë me thonë, para institucionet e Radio Prishtinës atëherë. Melodia parë që i the. Ndryshe pëndove t'hina, ndryshe dollë. Kajtë ndryshe, kajtë ndryshe. Melodia parë zakonisht në folklorë në mësua gjë kjo. Të i ra thjesht, si këna thërë që i këmë ra. E të më thonë, kjo është si qëllës, gati, gjdo kong, gjdo rapsod, gjdo grup, i darës ma, kur t'ja njësë muzikës, në darës ma fillojnë me qëtë vande. Po është interesim si hyjnë. Cira është i valja që ka bu bëm të njëtën tane dhe t'ka njuf të amën si fatë një makurë? Është valja e Prishtinës është, të cilën e këmë bo si, përpara e këmë pas bo me, kemi pas faktikisht komponue. Apo krijue me të madhin kompozitorin Fahri Beqiri dhe me ansamblin akademik Ramil Sadiku atëherë quaj, e cila ma vonë është ndrunë koronën me Nusretin, me Ylber Aslanin, me këta kompozitorët, me këta Valton Beqiri. Mirë po, Fahri Beqiri, më ka thirë në një moment për vitri ka qenë fjalla, isha antari ty në si student. Edhe po më thëtaj muë, birit i qka ma këllë stilin ton të lirë, qa dush. Dhe në filloha, bibi, që të nalë, nalë ishdo? Qitë pjesë më zbara, i pëlqej sidomos një pjesë me ndamje.
kur janë nisa që saj më rotha, që ta mos më harra. Edhe tash, si profesor, si kompozitor, veç ja ka baty në, am na qëtë, ti që ta, ti që të rëleki, ti që ta, ti në ce dorë, ti në ce bala, to eshin për mu fantazia atër, se notat nuk e njërë muzik. Edhe kemi fillu, në mërë nga 3 orë dhe ushtrime e kemi përgatit, Valja Prishtinës. E para nga 5-6 vite e kumë bo si videoklip, po. Me të cilin e kumë shetit kejtë Prishtinën dhe i kumë paracit. Të mira që i ka Prishtina duke filluar nga ujt, të liqeni Badovcit një pjesë, keku, rrymë elektrike, bagera, tuk rryat e se jam punëtor vetë në kek, mandej sheshet, mandej përmendoret, mandej këto fontanat, Do më thonë, këtë që ka Prishtina të mirë, jo mundu me paracit. Kjo është valja e cila, valla më duket i ka bërë 2 miliona, 3 miliona i ka bërë klikime. Tash kohëve të fundit është edhe kjo Despacito që e kom bërë kjo. E, që të po dojnë pak të Despacito. Edhe kjo ka bërë. Mos menore që me qifteliveq mund është me ekzekutu diçka për luft, diçka në për o, damu, jo një maj forte, jo kështu, po ka edhe valle që mu jënë bënë shumë moderne dhe ka bërë shumë bujqë kjo Despacito. Pikërisht... Atë pëlqej Despacito, po? Pikërisht... Pare që thash, është ajo qiftelia me shumë perde, me ma shumë që si fusha. Që t'jep ma shumë opcione. Po, që jep opcione ma shumë. Edhe për që ta unë e kumë bon, që Despacito nësa ajo ka shumë nota, ka shumë krefekte që i thujmë na. Edhe tash, e ka kuptu edhe bota, që me qiftelinë shqiptare, po më ishe me bo dhe muzik të huaj. O dhe bjonësin e bërë. Po, gjithë qka. Po, thome dhe bjonësin e bërë. Krejtë ato, ata, në më honë, këngëtarët e famë shumë. Edhe Dua Lipën, edhe çdo këngë të fortë që është hit i tyre, nesër mund është me transferuar në qytet. Edhe me ekzekutuar. Edhe unë që si një nota, të lem unë muzikant që tash pore që një nota. Sa i vetë që shkruan edhe unë jetë lexon edhe i mëson më një. Për mua është pak më zor, kur e kam hier, kjo shumë tek kum bo, tek kum su, dhe spasjetën. Po a? Po kum hier se si disha nota. Nuk i disha nota. Vetëm bas melodisë. Vetëm bas melodisë me vesh. Edhe tu ndëgjuar. Me këto nuk shkon mirë po. Ja, shkon. Shkon. Ja, ato nuk e kam marrë ato. Shtetimi se mitone me këto del keqëm. Keqëm. Po veç e kam po shikus të edhe një tu. E kam po shikus të ka bo 2.700.000 klikime. Ka bo buje dhe kjo. Ka bo buje dhe shua komentet që kejt bota ka komentu. Edhe tash edhe bota ka, e ka morë vesh. Edhe na shqiptarët duhet me morë vesh. Që qiftelia mon nuk është vetëm instrument që kënuhet në kom kryq. E që vrojnë, prejnë, qesin, nërvullin, asë motive që është jetonajt, kemi altijat. Po, por është instrument edhe modern edhe tradicional. Sepse mund është me bo edhe me ekzekutu qdo muzik me to. Prandaj, besoj se Despacitoja edhe shumë trita që i po ekzekutujnë edhe hite botnore, një djallë, nuk e di tash emrin, po mje kërë që s'pja di, e ka bo me to filmin Titanicun. E ka bo shumë bukur, në Nitel. Ka bo bukur, dhe më vonë, krejt tri tash, mujnë me ekzekutu hitet botnore dhe me qifteli. Pra ndaj qiftelia është u shku të avancu, është u shku të zonë ven në mesin e instrumenteve botërore. Pra ta na duhet neve një institucioni fort, një ndërmarrje, apo më thonë, një iniciativë, e cila kish me shku edhe me thonë që qiftelia jun, që ka mundet me bo. Hajtë bjeni Despacito, jo, e kam tjetërën që i bje, edhe e merë dhe ekzekutan 100% Despacito. Edhe ta nonin thujnë po, kjo meriton me hynë mesin instrumenteve botërore. E jo me mesin instrument, si kuna i një shpije me thonë. Kuna i e në pjesë e Evropës dhe pjesë e botës, edhe kjo du të me konë pjesë e junja, një kërësisht edhe pjesë e instrumenteve të botës. Sepse të gjitha mundësit i ka. Gjitha mundësit, gjitha akordit. Mirë, do është ta me në këthy pak edhe gjatë kohës para luftës edhe në qatë periudën që ndoshta shumë shpesh i kemi fshehe dhe këto me motive kontare që kanë qenë. A ke pas vështërsi ti gjatë asaj kohë? Me para luftës? Po. Po shumë ka qenë... Se do mos vitet e fundit, vitet e 90-ta. Vitet dhe herë, për ndërë na imi konë na folkloristat. Që imi morë me muzikë folklorike, shajirët bërgjësi. Imi konë gjithmonë të rrezikum. Sepse na përdalim prej zhanre e tjera që ka kënu, vetëm një temë, dashuri se do... Ndo sociale ka pak, na shajet e imi kënu gjithmonë herajve. Dhe gjithmonë imi kënë të rezikum. Jo e dini sa njeri ka shku në bërk përshka kongve të nërëgjës njerë që i dëshmi atëherë. Na s'kemi ditë, na kemi dashë se nërëgjë, kemi kënu edhe dëjtë në bërk. Kanë qenë mande i shkurë të fezash, kanë qenë gjërete, kanë qenë në gjërgjë në Beograd për kongë të këndu me në të tovë në darsma. Për Skënderbeu, Misokollin, Bajram Curin, Hasan Prishtinin, Azembejten, Ahmed Deline, këjto. Gati çdo folklorist ja u rrehnë herë, pe policisë ja u konë bërë në herë. Kina i përvojë t'hidhën?
përvoj kam që më kanë thyë një shtelin në Maqedoni, u kthesha pe Gjermanie, në një tonë, në Maqedoni, në orat 2 në atë cerdhëm me këmbi, edhe hinë nga kontrolun, hajde dilni për jashtë, edhe qelin nge pekun, qkajnë të instrumente, ku e një kone mund, njoni. Unë tash, u to që adin se, ajo, të shë për ma keq përdojnë në ajsan, ajo, ma boni, qka u bo, thash, pa, adin më se prek, veç ku i ka atër për kjeri, tangë gjithë, tha, qka për do me bo, thash, thash, unë edhe që palove, qa kërë bo, në dytë noca, aty për një kësia 50 dhe. Ajse të aprish, jasë për edhe të një, na kanë denu, disa ere, e qelqin nge pekun, bagajin e kjerit, plëtë qëtëlija Shakia, tash kjo ishin denimin. Qka e në këto, instrumente tona, pa, qka bani me këto, pa këndojmë në gjonë e tyne. Mirë, mirë, paguje ti denimin, qka që veç kënani jo. E tha ishin gjonë zërbiste. Denimi jo, qka që veç kënani. Ta që ku ishin denimin e paguishme dhe vajtashme. Jemi konë në gjdo formë jemi konë të maltetumë. Njerë arshim për një koncertin e Preshevë. Kërë imi ardhë në kufit Preshevës, në ka lajmru dikush që jemi kimi knu në Preshevë, Skënderbeu në Kongë folklorike, do më thonë Kongë patriotike. Asi më savi që nuk qohen me këty heq, veç të këshyre. Veç aq. Edhe kur imi ardhë në kufi, në ka lajmru dikush, kur imi ardhë të stacionin në Gjilan, në ka nalë policia. Pe ores 8-9, dhe në ora 8, kur ka nalë në ndërrem, disa shqiptarë që kanë mujt, kanë pas ndikim për mirë, neve s'na kanë qupi aty. Mërë mërë kanë morë atë fletën që ka ledzu spikerja. Mërë Kosovë, Mërëz Mezona, Bajran Curi, Plak, zdi qka do të... Po, po, ata i dishin këtë, po edhe i ledzajshin. Qka do të kjo, shta zna që jove, shta zna këtë nga gjone ty, në qka... Na u dashke mja përkëthy atë sene. U dashke mja përkëthy, po kur erdhen të një pej 7-8 erdhen ndërimi i pari policis, aty të rritë e shqiptarë, hajtë, bëse këta e në komptare, grupë muzikurë, dhe në nëshën punë në alëshumë. Gjdo kun imi kontë rizikumë. Ma ndaj edhe gjatë luftës, po thëmë, rapsodet e folklorit, meritojnë ndim nga shteti, meritojnë gjithë qka, sepse na imi kontë atë që i kemi mojtë historinë, e keni qenë motiv, radhesh, e kemi qenë motiv, edhe kemi hongër, na i kemi hongër reja gjatë luftës, tujmë kënduë historisë tonë të ardhshme. Po flasim pak edhe për mirënjohjet. Do të thotë këto kohën pas luftës keni marrë shumë mirënjohje. Po. A keni marrë një kusht edhe shumë premtime? Premtime po, ka premtime prej shtetit sa dush. Kom bo disa herë kërkesë. Kanë marrë pa premtime. Premtime sa dush, unë bata përgatit një CD timen me 10 pika, 8 pika nuk di. Disa herë kam qenë në Ministrinë e Kulturës për me ma financu. Jo i kemë qëto projekte, shka ishin imashtë do projekte për shumë gjuhë, për qka për diju në bashkëpënim me gjuhë tjera, bashkim vlasnim me zërë, edhe mas luftës. Bashkim vlasnim me zërë. Jo i kemi do projekte për shumë gjuhë, dhe të komuniteteve, do të ato me realizuhet. Mësja opresh aty në një herëse. Mësja opresh aty në për qëtëli. Mësja opresh timin. Kajtë se bën edhe pa qëtëlija në kënejtë, dysa herë, një 3 vjetë ku më bon kërkes, deri sa gjeta sponsorin privat, edhe ma financoj, edhe kom CD-në time, do më thonë, s'kun pas një opru, s'im kujtu, është me 7-8 pika muzikore. Premtime ka pas boll nga krejt këtu, po nuk bojnë kur gjë. Pra po thëmë nuk bojnë kur gjë. Ata le të jepin zërë, le të i rujnë qëto instrumente, traditën, po mënej, qëto pasurin tonë folklorike, tradicionale, veshjet, instrumentet. Se na funit, në një farë mënyrë, jemi shkëput për i tynë, na po vazhdojmë veprimtarinë pavarësisht për i tynë. Mirë, qa kena me prit për juve tash në projektet e atëshme? Ki diçka dëgatshme? Dëgatshme nuk kam kur gjë, nuk kam po thëmë se... Se di pak po vjen ato rradhë intensiteti edhe dëshira edhe nuk duhet. Jo, projekt tash mendoj me punu më shumë me trit. Edhe çu jetë të punura. Edhe çu jam të punu, domethënë me vazhdu. Kam pas një kurs këtu në Prishtinë ku mbajt një 2-3 vite pa përshkak pandemisë. Undërprerë dhe mos kan thon që do të vazhdojmë. Mendoj me pas kurs ose të organizojmë të financuar nga komuna ose nga ndonjë privat financues që i pagu në nërtë dhe unë i ftoj njerëzit kush është i interesum. E kom pas edhe një premtim, në vërtet një lutje për Ministrinë e Kulturës para 2-3 vitesh. Me bo organizimin, unë edhe një instrumentist, bacishash me fylla, me kavala, me shku në Evropë, me shku në diasporën tonë, dhe në orën muzikore, në orën që kanë muzikë, në zancet, me hi, unë edhe baci shoqë, unë e mi au spjegu në zëndëve shqiptarë, po edhe të tjerëve, pse jo,
qiftelin, basi shash një gjysë orë më shpjegue, lahu, po më në, edhe lahutem se, fyllin, kavallin, mëzhnicën, okarinën, gjithë ato. Beso nuk kemi gjetë për kraje. Edhe tyben kemi lyp kompenzim, kemi thonë veç ato shpenzime me shku, edhe me qëndru atje me flajt dikun edhe marrën shpi. Thjesht po kemi qef me shku se diaspora vun, ose më thonë vun, për ka dëshirë dhe nga mirë pret, çdo iniciativë tjetër. Edhe mbajnë gjallë për kërë. Nuk më dhanë për kraje. Sa fëmija kishë dasht të organizum 20 vjetë, 30 vjetë në zëndës, Shqiptarë, Minhera, në Frankfurta, në Cyria, në Dezeldorfa, me pas një orë muzikore dhe me ju spigu une për qitelim, edhe baci shaq për fyu dhe kavala ato, edhe në gjithë në zëndës i mja qunë dorë njerë spaku mja dhonë qitelim dhe thonë, prëve pak. Që aty të lindë ideja. Si unë që s'dita kur gjo. Jo, në nuk ndimova, se veç pak me të pa ndimu, 50-50 ishmi konë. Unë ti kështë e drijë dorë në djathë, unë e qmajtë në gjishta, diçka këshmi bo. Oshtë shumë letë, sa me mbjellë dashurinë që është dhe nda instrumentit, oshtë shumë letë. Po nuk ka për kraje. Ishalla gjeni për kraje, ishalla shumë shpejt qiftelia ka me qenë instrumenti mbrujtun. Po, po du me përfundu bisede me ty, është bisede shumë e këndshme dhe di që kena me pas prap rast me u taku. Po du me përfundu bisede me juve, ashtu si që fillu, me një melodi bukur. Gracias.